Unë besoj që është mirë të jemi ne në gjendje gatishmërie sot, sesa nesër kur mund gjendemi para faktit kryer. Qargu Shkodrës është një qark me potencial të lartë për të përballur me pasojë negative për shkak të emergjencave civile. Dhe fatkeqësisht çdo vit qytetarët janë përballur deri diku me pasojë të pameritura. Edhe pse Ministria e Punëve të Brendshme dhe agjencitë e tjera shtetërore kanë një buxhet jo fort kënaqshëm për përballjen e pasojave, erdha këtu për të bashkëbiseduar me të gjithë pjesëtarët e shtabit të emergjencave në radh të parë për të hartuar një listë prioritare të punëve që ndoshta mund të marrim përsipër si qeveri dhe agjencitë shtetërore së bashku me partneritetin privat të dalin përpara për të rregulluar këtë situatë.